Nuk e shof, ne, qameti mod. Si të duk pra, komunikime me media, reagimi? Unë nuk ka ndryshu kurs, meta pothuise, tjetë frym skeptike ka patur për SPAK, edhe kur ka qenë president. E thonë, skapi i partis, SPAK-u i partis, sot tha ajo. Pra nuk pash që ka ndryshu në janga linja ati. Edhe, nështë, nëse do të vazhdoa që, po jep, do të kenë të drejt deklaratat publiket metës, edhe të kujdo që ka qujtë SPAK-un si vartës partis. Pa patur parasysh historikun nga ka SPAK-u atje, kur motra vlezu, kunetër, bëçanakër, deputetve të PS-s, janë Vetin, Kelepen, Kelegjer, atje dhe, ata kanë përzgjedhë këtë SPAK-un dhe ata kanë dase, kush do të kaloj Vetimu dhe kush do ngelet gjas. Lojrat që bëheshin se kush do zgjidhet kryetar i SPAK-u. Pa. Edhe betejat atje. Kemi qenë bashkë në studio, zoti SPAK-u, ditën e kryetarit SPAK-u. Betejat ka qenë reale, sepse ky prokurori që u investu qeveria fort, ka dy ish ministra ndorë që i gjen, dhe e ka regjistru si procedim penal, po jo me emër, dhe e nuk mëllet kur pavajt gjukat për të pushu, po i thot që kese do të mëllu, ka dhe një dy ministra tjerë ndorë që i thot ta ka mëllu në ty me mos fillim. Mos fillim e shi brim në ujë, se kur ti mushet me nej prokurori tjetër, e hap dhe herë nga para. Kushen këta dy ministrat? Po do të dalin a vashavas, do të ketë presion që do t'i dalin. Janë ata që janë dëgjuar, më tepër? Po pra, ata që nuk vajtë zonja Kim të konferenca donatorve, se ta është filani atje, edhe iku, edhe i tjetër, e dy i kënë kalë prapë. Të këti që i handë ardha mas kurizit, e vetëm këtë nuk gjëtë për tyme. Nuk gjëtë për tyme, asë aram në darë. Për që di, si qëllonë mërburë, ta dhe gjë pak shkurt Berishën, sa është duke folër për të qështë. Niset me ndershmëri, dhe i dalin dhe të handarë dhe mas kurizit.